Po kështu është edhe besimi. Në qoftë se s'ka vepra, është i vdekur në vetë vete. Jakobi 2:17. Po kështu është edhe besimi. Në qoftë se s'ka vepra, është i vdekur në vetë vete. Le të bëjmë një lidhje me vargun nga dje. Pjesa e vargut ishte besimi që vepron vazhdimisht me anë dashurie. Do të thotë, kur ne lidhim të dy vargjet, që veprat janë veprat e dashurisë. Do të thotë që besimi ynë është përgjigje me veprat për dashurinë e Zotit. Janë përgjigjet dhe veprat e dashurisë. Besimi është energizuar, fuqizuar me anë dashurie. Veprat që korespondojnë tek besimi ynë janë në thelbë veprat e dashurisë. Do të thotë, kur ne jemi të sigurt në dashurinë e Zotit, kur ne e dim sa shumë Zoti na do të jetë e lehtë për neve të besojmë Zotin. Le të lutemi. Ju lutoni, ju përgjigjeni nga zemra. Hallelujah. You bekoj. You bekoj.